mirëdita dhe mirë se takohemi në parashikimin e motit për ditën e sotme. Sot në vendin tonë do të kemi motë ndryshueshë me diell vranësira, por edhe rreshje të shiut në qytetin e Pejës dhe të Gjilanit. Minimalen për ditën e sotme do të ambaj qyteti i Mitrovicës dhe i Prishtinës me 17 gradë Celsius, e ndërsa maksimalen gjatë ditës do të arrijë qyteti i Gjakovës dhe i Prizrenit me 33 gradë Celsius. E ndërsa në Shqipëri do të kemi motë kthjellët dhe me rreze dielli. Minimalen atje do të ambaj qyteti i Korçës me 16 gradë Celsius, e ndërsa maksimalen gjatë ditës do të arrijë qyteti i Elbasanit me 35 gradë Celsius. Kalojmë tani në rajon, atje do të kemi motë ndryshueshëm, por edhe rreshje të shiut në qytetin e Shkupit, Tetovës, Bujanovësit dhe Plavës. Minimalen atje do të ambaj qyteti i Strugës dhe i Ofrit me 18 gradë Celsius, e ndërsa maksimalen do të regjistroj qyteti i Shkupit me 35 gradë Celsius. Mot me diell vranësira, për edhe rreshje të shiu do të kemi dhe në kontinentin europian. Minimalen atje do të ambaj qyteti i Moskës me 11 gradë Celsius, e ndërsa maksimalen do të arrijë qyteti i Sevillës me 34 gradë Celsius. Rikthehemi përsëri në vendin tonë, sipas meteorologëve, ditët vijuese do të kemi mot me diell vranësira, për edhe rreshje të shiut në ditën e premte. Minimale do të variojnë nga 17 deri në 18 gradë Celsius, e maksimale do të arrijë dita e enjte e premte dhe e hënë me 31 gradë Celsius. Të dashur teleshikues, ky ishte parashikimi i motit për ditën e sotme, nga Olinda, ditën e mirë.